Jehona e festivalit e shkëndezur mbi shkëlzen edhe si vjet do të mbahet mend gjatë nga artistët e pranishëm të cilët në zemër të Deçanit përcollën performancën e ansambleve dhe solistëve nga të gjitha trevat mbarshqiptare. Jehona Melosi të burimor të cilave përshkonte qytetin e fshatrat dhe shkonte ngujohen në gryken e Deçanit për të bërë një me gulgullimin e lumbardit të kumbueshëm. Festivali e shkëndezur mbi shkëlzen i kushtohet legjendës së folklorit dervish shaqës për cilësi të tij dhe mushën e zirit, si dhe plejadës së rapsodëve të tjerë që shkuan hapave të tyre. Këti festivali Ali Dervish Shaqës i jep ndjenjën se po i ringjallit babai, i cili e la vetëm 6 muajsh për të migruar dhunshëm në Shqipëri. Sohet mahët, këj festival e shkëndezur një shkëlzen për babën të Dervish Shaqën, i cili më kalon 6 muajsh, nuk e njof. Për herë të parë, ku pa këtë 1 minut dërmisë për zrenit, e pa me dhe njona më tha, Ali që tha babaj. Vetëm kërë ndëgjojësha në Radio Kuks. Dervish Shaqa në përmjet zërit të ti u njohu për jetësua, edhe pse kohrat barbare së bashku me dhe mushë në zirë në shtyën të aratisi në Shqipëri për të mos qyri këtyr familjes kur ma. Shem Radio Kuksin, u avitëshim aty, u avitë ke njona, u avitëshim edhe na. Dhe unë shpendi aty të e një gu, edhe e vetëshim njonën, që a kithë ke, kjo është baba jëtë ka thënë në Radio Kuks. Po, a të pëlqekës? Zoni ti, më pëlqekës, sa e drillë ke shpinë edhe në qëshin në shqetat, ku këllë ke baba, mund di ke seri, të isha, baba jam, po këllë në radio, unë e përpa, pa heqë. Mura qështë, kemi babë, tipëshim, i rrëdhëshim antenat për Radio Kuksi, i këthejshim majë kumbe, në unë atel këtë dyrë të aborët e në rujke. Na e lëshëshim Radio Kuksi, herë Radio Tironën, se hekshim bukë shumë me këthy antenat për Radio Kuksi të majë kumbe. Po në televizion? Në televizion, edhe në televizion e kemë po shpesh. Shpesh, po televizioni në avqartë, ku fryke një frymë, në avqartë ka televizori, po e kemë po disa herë në televizion. Aratisja e Dervish Shaqës dhe edhe mushë në zirit së bashku me Adem Ramen me 8 mars 1956 uruajt dhe u shpërndasi një legend. Jeta e tyre nga populli u përcollën me interesim, për derisa këngët uruajtën dhe u përcollën në përbreza rapsodësh të tjerë, të cilët Ali Dervishi i përmend edhe sonte. Janë Dobra, Shaqadia, Rustem Beqiri, kur vike në lukë te për pikrish në kullën e një mëten dhe këmëke matë sharki, në atë gjithë në një lukës në dasë me uhushim e një këshim, në mërkëmenja si është orë dërvishasha në kullën e një mëten dhe në lukë te e për Rustem Beqiri, kur e këmëke këmën, dash e i Shqiptimës Luj Marova, dash këmën e lukët baranit, dash disa këmë të babës. Shaqavdia ishin këngëtar të mirë sa e kanë majtë poplin edhe kanë zavendësu Dervish Shaqën në Kosovë. Mamalit ga Shaqavdia ma lajri vije. Ky mur e hon të madhe
gjitha trojet shqiptare muren pjesë te këtë festival. Edhe falenderoj kryetarin e Deshanit, Bashkim Ramosen, edhe falenderoj stafin, gjithë drejtoratin e festivalit të Jeshkëndezën Mishkëzën, cili vuri. Eu vou fazer um pouco de trabalho. Sot këndojmë, valzojmë dhe festojmë bashkë në shtetin e ri të Kosovës fal gjakut të dëshmorëve të kombit. Përsa me këngët e Dërvish Shaqës, Demush Neziri dhe plejadës e rapsodëve të tjerë, ne brumosëm shpirtin liridashës dhe mashuam drejt betejave për liri. Tha ndër të tjera kryetari komunës së Deçanit Bashkim Ramosaj nën patronatin e zyrës të cilit është organizuar festivali. Sepse në kohën tonë kur ne kemi qenë në okupim, kjo ka qenë një brumosje shpirtit tonë liridashës. Këtë mesazh është përshkruar nëpërmes rapsodëve të popullit tonë, të gjitha krainës, të gjitha trevave, të cilët të kanë përshkruar dhe ngjarjet historike që për kohën kanë qenë edhe me literaturë të ndalume. Kjo ka rëndësi sepse edhe brezi i aktivistëve, brezi i luftarëve të lirisë kanë qenë njerëz të cilët mbrëmos nga kjo muzikë, nga ky mesazh që është dhënë atku. Është një buxhet i limituar, mirë po që ja vlen me ushpenzu kur gjithë këta njerëz arrit për me bubash. E di që ka sfida në këtë organizime, për shkak se duhet me konë një impenjim i madh i krejt aktorëve, sidomos i Këshillit Organizativ, një impenjim i madh po ashtu edhe i grupeve që vijnë me përmundet, që vijnë me garu për shpimet që ndonë në këtë festival. Sipas drejtorit artistik të festivalit Mustafa Ramaj, vet emri Dërvish Shaqës dhe Demush Nezirit po e bën këtë festival gjithnjë më gjithë përfshirës, duke mbledhur rreth vetes ansamble, grupe dhe solist nga të gjitha trojet mbarshqiptare. Vet emri i ka mbledh, i ka bashku, ka si shësnisht që i edhe jashtë programit një ndajmru dhe se kemë refuzu kërkëm veç. Dikon në shku ka 50 shësnisht që kanë qenë. Nga cila trega? Ty fillu gjitha trevat nësë më shku me emën Kosova komplet. Kemi, si kemë përfshi gjitha treja shqiptare, është Pljava, Gosia, pritet sonë të marë tri shështipin Macedonije, Shqipria në përfasu, prej vlore, Shqipënia mes me edhe vërjut. Publiki këtu të qani është i dalon për interesim, kemi qenë prezent edhe vetë, po për fat keq, pa kushtet të ndonë sërike në bond vetën, se prom, po, prom bashkë në këtë kohë ka fillu dhe të bjene edhe kokrezë. Sonë të besoj se ka me pas njaftushëm se jemi në salë, atje kushtet të gjendë mirë. Por mbështetja institucioneve qëndrore edhe si jetë mungoj, shton Ramaj. Institucionet se përket ministrisë asë të një cent një mund s'na ka të gjerë me tani. Gjithë imi të pështetën vetën nga kretari i komunës. Vetëm është dhe po më që ditë sa breziri jënë të marë pjesë. Thuja gjitha grupet brezeri është të evolu, është gjenar një ndër prej hovin. Për dejsa, kryetari Unionit Artistik Shqiptar, Azgan Haklaj, mjeshtër i madh, tha se festivali e Shkëndezur mbi Shkëlzen ka rëndësi të veçantë, sepse ju kushtohet dy korifejve të rapsodis shqiptare, Dërvish Shaqës dhe Demush Nezirit. Dhe nëse e shojmë dhe nga pjesëmarrja grupeve, por dhe nga mbështetja e qytetarëve, mund të themi me plot gojë se është një referendum qytetaro artistik. Ajo që bën të veçantë këtë festival është sepse për tre ditë me radhë Deçani legjendar, Deçani që është kryeqyteti i historisë më të rëndë shqiptare, kthehet në kryeqytet i kulturës kombëtare shqiptare. Sepse lumetët shumë të artistësh nga gjitha trojet etnike të kombit shqiptar marrin pjesë në këtë festival që kushtohet 2
patriarku të trapezit shqiptare, dy përrimeve të trapezit shqiptare, Kemi Shasha dhe Mushnëzirë. Sigurisht, ajo që bën të veçan këtë vit, sepse është dhimiti jubile i Gjergjit Kastriotit Skënderbeu, qeveria shqiptare dhe qeveria Haradinaj e kanë shpallur tashmë vitin e Gjergjit Kastriotit Skënderbeut, i cili sot ka ditëlindjen. Dhe kërkon me ditën e Shën Gjergjit, i cili është shenjtori më i madh i gjitha kohërave dhe përkujtohet më nder dhe me respekt të madh nga të gjithë besimtarët e botës dhe nga besimtarët shqiptarë, nga të gjitha llojet e besimit. Edhe për faktin sepse është ditëlindja e Luan Haradinajt, them ditëlindje sepse si sot 21 vite më parë ra në kufirin mes shqiptarëve, ra për të mbetur i gjallë dhe sigurisht gjaku i tij i derdhur, lumë hyrë si det i kush në flamurin kombëtar si memorie e historisë tonë kombëtare. Sigurisht kujtohet edhe veprimtari, patrioti, nacionalisti i madh Ismail Haradinaj, i cili kërkon në atë kohë kur ndan nga jeta të varrosin me këngë dhe me valla. Ky vit është i veçantë edhe për faktin se Kosova ka festuar dhe gjetorin e pavarësisë së saj, si vjet Kosova ka kujtuar me dhimbje por me gënari e nder 20 vjetorin e popullit legjendar të Jasharëve dhe Haradinajve, është viti i 140 i lidhjes shqiptare të Zhrenit, pra ky vit është mrekullia e shqiptarëve. Dhe festivali shqiptare do të vazhdojnë nga Deçani drejt qendrave të tjera shqiptare në siglen e Gjergj Kastriotit Skënderbeut, sjell në vëmendje Haklaj. E sigurisht nuk do të shohim së rënduri pas festivalëve, nga Deçani do të marshojmë drejt Tropojës, nga Tropoja në Strug, nga Struga në Plavguci, nga Plavgucia në Shkup, pra të gjitha trojet etnike të komunit shqiptar do të kenë festivale, por në siglen e Gjergj Kastriotit Skënderbeut, apo Mesiu Ton, i cili është arkitekti i nëntorit parë shqiptarve, i cili është arkitekti i shtetit të përqendruar Arbëresh, i cili për 25 vjetë, bërri 30 vjetë përdeja me përndërin më të madhe të kohës, me përndërin turke, me kuqetën aziatike, dhe nga këto 30 përdeja, 29 i ka fituar. E sigurisht, lidha shqiptare reprezent, i përtriu kohën e Gjergj Kastriotit Skënderbeut, e sigurisht dhe UÇK-ja, Lion e Lavdishme, ripërtriu epokën e Skënderbeut, pra më të themi se vetë Zoti po flet shqiptarisht. Si pas vlerësimit të jurist profesionale në përbërje të magjistër Kreshni Kaliçkajt, kompozitor, Dilimit Alijajt, koreograf, mjeshtër i madh, magjistër Betim Qorrajt, folklorist dhe etnolog, Faton Mehmetajt, publicist, si dhe të Ali Gecit, shkrimtar, tri vendit e para shkuan në këtë radhitje. Çmimi i parë i festivalit Dervish Shaqa dhe Demushneziri shkoi tek shoqëria kulturore artistike nga Krusha e Madhe. Çmimi i dytë për shoqërinë kulturore artistike të Skënderajt dhe çmimi i tretë për qendrën kulturore artistike Dardania nga Tropoja. Çmimin e re tek festivali e Shkëndezur Bishkëzën edicionin e 8. Qendra kulturore Dardania Tropoja. Skënderaj!
Prishtin. Grupë që madhe nga vet. Etnologu Betim Çorraj, antar i Urie, thami këtë rast se vlerësimi në një pjesëmarrje gjithkombëtare ishte një sfidë në vete për antarët e Jurisë. Sigurisht se nuk ka qenë lehtë vlerësimi i grupeve ose i shoqënive kulturo-artistike. Kanë qenë të ardhura nga gjitha viset dhe trojet shqiptare. Ka qenë përfaqësimi që nga jugu gjerë në veri. Do thotë ka qenë i përfaqësim i gjithë kombëtar. Kanë marrë pjesë Plava Gusia, kanë marrë pjesë Shkupi, Kërçova, Dibra, Struga, gjithashtu edhe Shqipëria e Vereut, Tropoja, Hasi, Krajina e Mirëdites, do të thotë me pajtushmëri unanime të Jurisë, do të thotë vendin e tretë e ka zënë shoqëria kulturo-artistike Dardania Tropoj, ndërsa vendi i dytë ka shku për shoqërinë kulturo-artistike Skënderaj. Vendi parë ka qenë performanca e natës së parë, shoqëria kulturo-artistike Bajram Curri nga Rahoveci. Duke pasur parasysh pjesëmarrjen e dinjitetshme të ansambleve dhe solistëve, juria profesionale ndau edhe çmime të tjera si koreografia më e mirë, e cila shkoi tek Skënder Haklaj për vallën blegtorale, prezantimi më autentik e të tjerë, përderisa çmimin e publikut e fitoi polifonia Mallakastër. Unë kam provojën time si antar jurie që disa vite në këtë festival. Në Deçan asnjëherë nuk ka pas ndërhyrje. Do thot kjo është parë edhe sonte. Do thot ne kemi vlerësue vlerat autentike. Nëse marrim për bazë shoqënin nga Drenasi, është një shoqëni shumë e kompletume. Shumë ka një orkester të mirë fillt. Mirë po ne jemi shku ka joja që etosin ta vendosin në rend parë. Do thot dhe për këtë arsye originalja do thot ka ardhë në pytje dhe e kemi sjellë në mesin e gjitha këtyre shoqërive, me originalen kemi gjetë shoqërinë Bajram Curri nga Rahoveci. Ndër pjesëmarrësit e shumtë ishin edhe valltarët që përcjellnin Lindita Kaimin, ish balerinën e ansamblit shtetëror të këngëve dhe valleve popullore të Shqipërisë, të cilat me performancën e tyre të larmishme artistike e dhanë një ngjyrim të veçantë gjithë festivalit. Dhe sonte përfaqësojmë një grup të Tiranës me disa kërcime. Kemi ekspozuar vallën e Tiranës të jugut edhe Tropojën. Këto valltare të reja dhe të shkathta, përveç duartrukitjeve të publikut, morën edhe nga juria vlerësimin meritor si formacioni më i miri i festivalit. Festivali e Shkëndezur Mishkëlzen mori emrin sipas librit të poetit dhe prozatorit deçanas Ali Gecit, bashkthemelues i këtij festivali. Edhe Dervish Shosha dhe Mushnizhiri, si dy figura, kanë marrë për 3 dekada e Shkëndezur me këngë si të li për të zgjuar
gjeneratat dhe për të dhënë kushtrim me kongë të latë kanë qenë të në të mume nuk kanë gëzuhë dhe muknume në Kosovë që kemë qenë faktikisht një sistematik të pushtum nga Serbia dhe Malizi. E shkëndezur mi shkëllëzën i ka të buhe valetarë dhe gjitha të rëvë shqiptare dhe shqie që këto është dhënë një kontribut i qmushen për muzikën tonë. Traditën, doket, zakonet e kulturën, folklorin shqiptar e fosin e kongëve tona, ciklet, pej ciklet kreshtiku dhe tjera, është rujtja një traditë, rujtja e artit, kulturës, doket dhe zakonet tona. Dështa për publikun dhe qana sash, knatësi i poaq është edhe krenarit të qënit një koqirë në këtë eviniment të jashtë zakonëshëm. Festivali është, ky festival është tradicional, është gjithkombëtar, shqiptar, i cili është një festival i cili ja vlen të shikohet, ja vlen të zhvillohet, sepse është këtu të rregohet kultura, tradita dhe kënga e mirëfillë shqiptare. Përshtypjet të mia janë shumë të mira, më të vërtet po fascinohem me këtë festival, sepse ka grupe nga gjitha trojet etnike shqiptare, ka nga Malizi, nga Përsheva, nga Macedonia, nga Shqipëria, nga Kosova, do të nga gjitha trojet shqiptare, të cilat e bojnë këtë festival edhe më të pasur dhe më të larmishme, dhe më të vërtet ja vlen të shikohet, sepse këtë festival len gjurëm për brezat që vinë, e tregon dhe e simbolizon, dhe më thonë me losin dhe traditën e këngëtarëve me të njohën si që është Dervishaqja dhe Mushnë Ziri. E kam një mesaj shumë të kjartë, shumë sinqert, ata duhet me ardhë këtu me pa traditën dhe kulturën dhe këngën e mirëfillë shqiptare, sepse brez pas brezi, ata i afan këngës që brezat që do vinë, brezat që janë dhe brezat që do vinë, ta din që këj popull ka pas dhe do ketë gjithmonë një muzikë shumë të mirëfillë shqiptare. Me këtë rast, u përkujtua edhe 21 vjetori rënjës e heroit kombëtar general Luan Haradinajt, si dhe 9 vjetori veprimtarit të çështjes kombëtari Ismail Haradinaj. Kryetari i komunës së Deçanit Bashkim Ramosaj, me mirënjohje të veçantë pas vdekjes nderoi këngëtarin Deçanas Jeton Kuqin, i cili ishte pjesëmarrës në aktivitetet kulturore që nga mosha 15 vjeçare, si dhe bashkorganizatori i këtij festivali deri para pak ditësh, kur edhe humbi jetën tragjikisht. Festivali Siljen Barkomtar e Shkëndezur Mbishkëllëzën, i cili mbledh në një skenë solist, grupe dhe ansamble nga të gjitha vjeset shqiptare, u mbajt në patronatin e kryetarit të komunës Bashkim Ramosaj, si dhe u mundësua vetëm nga komuna e Deçanit.